Përshëndetje nxënës të dashur. Mirë se po takohemi përsëri me mua mësuese në Aulon. Sot së bashku do të zhvillojmë disa ushtrime, të cilat kanë të bëjnë me fjalët plotësuese të fjalis. Kjo nuk ka faqe në libër për shkak se janë ushtrime të cilat unë kam hartuar veçanarisht për ju, që ju ta keni më të lehtë që ta kuptoni këtë njësi. A jeni gati? Fletoret keni përpara jush? Mirë, fillojmë. Nxënës të dashur, a ju kujtohet se çfarë kemi thënë dja për pjesët kryesore të fjalisë? Çfarë roli kanë ato në fjali? Po pjesët plotësuese të tyre? Unë i di që ju e keni mbajtur mend, mirë po e përsërisim edhe njëherë. Pjesët kryesore kemi thënë që mbajnë kuptimin kryesor të fjalisë, ndërsa pjesët plotësuese e plotësojnë kuptimin e fjalisë dhe e bëjmë fjalin më të qartë për ne. Pjesët plotësuese mund të jenë të krye fjalës dhe mund të jenë të kallëzueset. Analizoni të fjalit e më poshme dhe vëreni se si është bërë zgjerimi i tyre. Djali luan. Djali i vogël luan. Djali i madh luan. Do të thotë prej fjalis djali luan, i kemi zgjeruar dy fjali. Cili djalë? Djali vogël ose djali i madh? Vazhdojmë zgjerimin e fjalisë. Djali vogël i gjatë selimit luan. Djali i madh i gjatë selimit luan. I kojt? Djali i kojt? Djali i gjatë selimit. Djali i vogël i gjatë selimit luan me qenin. Me kë luan djali i vogël i gjatë selimit? Me qenin. Djali i madh i gjatë selimit luan me top në oborrin e shtëpis. Ku luan djali i madh i gjatë selimit me top? Luan pra në oborrin e shtëpis. Pra nxënës të dashur, fjalët i vogël, i madh, i gjatë selimit, që u përgjigjen pyetjeve cili djalë, i kojt, të cilat janë drejtuar kryefjalës, janë pjesë plotësuese të saj. Pra, e plotësojnë kryefjalën. Ndërsa fjalët ose grupet e fjalëve me qenin, me top, në oborrin e shtëpisë, që u përgjigjen pyetjeve me kë, me se, ku, e tjerë, që i drejtuan kallëzuesit, janë pjesë plotësuese të kallëzueset. Tani, pjesëve kryesore të fjalis shtoju një fjalë plotësuese. Molla është e ëmbël. Kjo fjali ka kuptim edhe kështo, apo? Po ne, në qofë se dëshirojmë të shtojmë një fjalë plotësuese që ta bëjmë edhe me të plotë të fjali. Fjala plotësuese të cilën do të ashtojmë është mbiemri e kuqe. Atëherë, molla e kuqe është e ëmbël. Ajri pastron mushkrit. Qofë se ashtojmë një fjalë plotësuese këto, në qofë se ashtojmë mbiemrin i pastër, atëherë fjalia bën kështo. Ajri i pastër pastron mushkrit. A jemi në rregull? Këngëtari këndon. Çfarë nëse dëshirojmë ta dim edhe të marrim edhe më shumë informacione për këtë fjali, atëherë këngëtari i njohur këndon ëmbël. E kemi shtuar i njohur, mbiemrin i njohur dhe ëmbël. Fëmijë ndihmojnë. Qofë se e shtojmë njëri tjetrin, do të thot e kemi shtuar fjalë plotësuese fjalis. Fëmijët ndihmojnë njëri tjetrin. Kemi informacione më të shumëta, më të bolshme. Djeli ndriçon. Qfar? Mund të themi djeli i zjarë ndriçon botën. I kemi shtuar i zjarë, fjallën i zjarë, si dhe botën. Kësisoj i fjallia ka më shumë kuptim.
Zogu këndon. Atëherë, në qofë se shtojmë, zogu shtektar këndon në pranver. A i kuptuat? Vazhdojmë shambullin tjetër. Gjeni kryefjallët, kalzuesit dhe pjesët plotësuese të tyra. Fjalia është. Pulbardhat e trembura fluturuan në qiell. Pulbardhat është kush fluturoi në qiell? Pulbardhat që do të thotë është kryefjallë. E trembura është fjallë plotësuese. Fluturuan, çfarë bën pulbardhat? Fluturuan që do të thotë kjo është kalzuese. Si dhe në qiell është fjalë plotësuese. Tani këtu i keni edhe disa fjali të tjera. Qielli i kaltër umbosh me balonat e fëmijëve. Dimri i ftohtë po mbaronte. Era e lehtë po lajmëronte ardhjen e pranverës. Rrugët e fshatit i kanë mbuluar pluhuri. E me këto fjali ju mbesin juve dhe ty shtëpje që të punoni në formën e njëjtë si që kam vepruar onë në fjalin e parë. Në regull? Tani, shambulli tjetër. Ndani këto fjali në pjesë më të vogla. Keni kujdes me ndarjen e tyra. Fjalia më e vogël pa tjetër duhet të ketë kuptim. Edlira e vogël shikon nga dritarja e shtëpisë. E shetë që në këtë fjali kemi fjalë plotësuese. Në qofë se i largëm disa fjalë plotësuese nga kjo fjali, atëherë mbetet fjalia. Edlira shikon nga dritarja. Do të thotë fjalia nuk e ka humbur kuptimin edhe pse i kemi larguar fjalët plotësuese. Era e qanë lundrën prej letrë. Qofë se i largëm nga kjo fjali disa fjalë plotësuese, atëherë mbetet. Era e qon lundrën, fjalia ka përsëri kuptim. Valmira e shikon me kënaqësi lundrën. I largojnë fjalët plotësuese edhe mbetet fjalia, Valmira shikon lundrën. Fjalia përsëri ka kuptim. Agroni ka konstruktuar një aeroplan të vogël. I largojnë fjalët plotësuese. Agroni ka konstruktuar aeroplan. Fjalia pranzënës të dashur përsëri ka kuptim. Macja e zez vrapon pas një miu. I largon fjalët plotësuese, betet macja vrapon. Do të thot fjalia ka përsëri kuptim. Nëzënës të dashur, po këto fjali të cila do të shfaqen tani para jush? A jam fjali? Çka mendoni jo? Bariu kullot, peshkatari zë. Ashtu si që menduat edhe jo, nuk jam fjali. A thua val, pse nuk jam fjali? Pse ne po mendojmë kështu që këto dy nuk jam fjali? Është detyre jona që pastaj ti plotësojmë këto fjali me fjalët e duhura. Kthehemi përsëri të çështja të bariu kullot. E sheni është këto. Pse kjo nuk është fjali? Në qofë se dëshirojmë të adim a është fjali a jo, vetëm ja shtojmë vetës disa pyetja. Këtu po thotë bariu kullot. Atëherë në zënës të dashur. A kullot bariu, apo kullosin kafshën, delët, lopët e tjerë? Kure kemi këtë fjali e cila është shfaqur para jush me ngjyrë të kaltër, i bie që po kullot bariu, pra ndaj nuk ka kuptim, sepse bariu nuk kullot, andaj fjalia është gjysmake, nuk është e plotësuar. Po te peshkatari zë, pse nuk është fjali? Sepse kjo nuk kuptohet. Kur themi peshkatari zë, ne nuk kuptojmë asgjë. A thua val, çfarë zë? Ku zë? Prandaj, kjo nuk ka kuptim dhe nuk është fjali. Në qofë se i plotësojmë këto me fjalet e duhura, do të mund t'i bënim kështo. Bariu, kullot, delet, tashmë,
është fjalia specifikuar dhe ne po e kuptojmë se çfarë dëshirojmë të themi. Peshkatari zë peshit në lum. Fjalia është e plotësuar. Cënës të dashur, besoj që me këto ushtrime ju vetë se keni kuptuar të qeshtjen e plotësimit të fjalëve në fjalime fjalë plotësuese. Andaj, dhe ty shtëpia, sot keni që. Ato çfarë ju thashë edhe më herët, në fjalit cilat i keni të paraqitura këto, ti gjeni krye fjalët, kallëzuesit dhe pjesët plotësuese të tyre. Fjalit po i lexoj edhe një herë janë. Qielli i kaltër u mbush me balonat e fëmijëve. Dimri i ftohtë po mbaronte. Era e lehtë po lajmëronte ardhjën e pranverës. Rrugët e fshatit i ka mbuluar pluhuri. Pra në këto fjali i gjeni krye fjalët, kallëzuesit dhe fjalët plotësuese, po pjesët plotësuese. Për fund, jeni të mrekullueshëm si gjithmonë. Ju lumt për punën që e keni bërë sot. Miru pafshim.